Dëgjimi i zërit të qytetarëve është kushti kryesor i opozitës për mazhërancën, për një reformë administrative territoriale transparente. Në konventën e dytë të vendorve, Lulzim Basha kreu i Shoqatës së Bashkive të Shqipërisë, një herë është kryetari i Partisë Demokratike, i kërkoi bashkalatëve Rama Meta, jo vetëm konsensus me opozitën, por me mbarë qytetarët. Në të kundërt, tha Basha, mazhëranca i vë shkelmin marrjes së statusit. Jo vetëm konsensusi me opozitën, por konsensusi i gjërë qytetarë. Asnjë komunë, sa do e vogël, sa do e largë, nuk mund dhe nuk do të tjetërsohet përmes një reforme ilegjitime pa dëgjuar zërin e qytetarëve dhe qytetarëve të saj. Ne do të nisim një tur të gjërë konsultimi përmes të zgjedhurve vendorë, përmes këshilltarëve të majtë të djathtë të çdo komune e bashkie, me qytetarët e Republikës Shqipërisë, të cilët kanë dhe do të kenë përgjithmonë të drejtën sovrane për të vendosur dhe ratifikuar çdo ndarje dhe bashkim territorial në territorin e kësaj republike. Fryma e pesimizmit sipas numrit 1 të demokratëve po shtrihet në mbar vendin. Situata e rindit dhe qetësisë është alarmante pas kapitullimit të policisë, ndërkohë ke qeverisja sipas të djathtëve e dha impaktin edhe me grevën e transportit urban. Në vend që të mendohet se si të përdoren instrumentat ligjor për të ndihmuar nga njëra anë përdorusit e transportit publik duke mos rritur shpimin e biletës, dhe nga ana tjetër operatorët e transportit publik në ato kërkesa të drejta realiste që kanë të ndihmës apo subvencionimit, qoftë edhe nëpërmjet lehtësimit, taksave, taksizave, shkohet në drejtimin e kundërt. I vjet dhe një gur peshorës tashmë të rënduar të çmimit naftës e karburantit. Rezultati, kryeministri, ministrat, pushtetarët shkojnë makinë. Shkojnë në punë me makinë, me makinat e shtetit. Në daljen e parë publike pasi fitoi lirin nga apeli, kryebashkiaku i Kamzës Gjelal Mziu i bëri thirrje vendorëve që të bashkohen për t'i bërë ballë paligjshmërisë së kryeministrit Rama. Duhet jemi më të bashkuar. Ne nuk mundet të jemi si puna e strucit që secili shoh se mos kemi ndonjë problem, po themi kështu personal, por ne gjitha këto probleme, të cilët krijojnë një kosto, jo vetëm për ne, por edhe për qytetarët duhet i shprehim. Të zgjedhurit vendor bën publike vendimin për të dërguar në gjykatën kushtetuese çdo vendim të qeverisë, i cili cënon kompetencat e tyre.